Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirin, salavatet ve selamet pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Të dashur vëzër të ndërruar motra. Shpesh herë në ndodhë, sidomos atyre që janë matridje me dhe vajzat, kenë mos marveshje, kenë situatat vështira. Djel edhe vajzë janë feju, su ka jetës ma beti, bure gru janë martu, su ka jetës ma beti, dy shok janë bo artakë, më një punë, su ka jetës muhabeti, shok me shok janë prish, su ka jetës muhabeti, në familje, në mrena ka mos marveshe, edhe shpeshere këto mos marveshe, bëjnë ngarkes psikike të njerëzit, edhe pastaj njerëzit këtë problem, nga paaftësia për dalë prej problemit, për të te kalu atë, ju shëndrohet edhe në problem pastaj shëndetësor, ngarkes psikike, rritje tensionit, ose zbritje tensionit, problem me një ndyrë në atë gjatë, shëndrohet në problem më të komplikum. Dhe normalisht, ajo që fatkesisht është e pranishme në kësi situatat vështirat pas gjeduna, është paaftësia jonë për ta menaxhu një situatë pa dëshirushme. Edhe për këtë shkak, u a them të gjithve, se çka do që na vjen prej Zotit, që nuk është si pas të asaj që e dëshirim ne, është një regull që përmenën djetarët, nëse Allahu nuk të jep atë që e dëshiron, të jep si kompenzim për këtë atë që ke nevoj për te. Ose nëse ta mërë Allahu diçka që ti e dëshiron, ta kompenzon me diçka që ti ke nevoj për te. E na nuk e dim, Allahu është gjithdijshëm. Na mendojmë, planifikojmë, analizojmë, mirë po Allahu me dijen e ti absolute, e din ma mirë, ma sakë, se qka është ma mirë për ne dhe ma e dëshiruar për ne. Se sa, dhe ma e nevojshme për ne, se sa ajo që na e dëshirim realisht. Andaj, në lidhje me këtë, duat i them disa këshillat të përgjeshme, generale të cilat në ndihmojnë për të kalu të gjitha problemet një që në ndonë. E para, do të mbështetim me Allahut dhe të dim se ai na mjafton neve. Ibrahim a.s. kur erdhë momentin e fundit, që e kapën atë, të hudhin atë zjarmin e madhë që e kishë përgatit, që tha, hasbi Allah, mëni me lëbëkil. Më mjafton Allahu sa mbështetës i mirë që është ai. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutjet të cilën e tha robi Allahut Ibrahimi dhe me te Allahu e shpëtoi nga shkatërimi, nga djegja në zjarrin e madh, i tha Allahu pas zjarrit kuni i verdën me selamën ala Ibrahim, bahu freski dhe shpëtim për Ibrahimin. Andaj çdo që kemi në situatë vështirë dhe fatkesi dhe probleme dhe mos mbavesh të themi hasbunallah wa ni'mal wakeel. Na mjafton Allahu sa mbështetësh i mirë që është ai. Po jo vetëm si fjalë, po ta kemi si ndjenje thellë në shpirtin tonë, se na tani, ku jemi pa zgjidhje, pa rrugdale, problemi është kompliku, i mbështetemi Allahut dhe na mjafton Allahu si mbështetës më i mirë që është ai. Ta lidhim zemrën me Allahun subhanahu wa taala. E dyta, ta shtem dhikrin. Përmendin Allahu dhul gjela, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilahe illallah, astaghfirullah wa tubu ilaih, Allahumma salli ala Muhammed. Këto të lutjet ti bëjmë, këto të dhikrat ti bëjmë, pse? Sepse këto na ndihmojnë të qetësohet zemra dhe shpirti jonë. Thotë Allahu Kur'an, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me vërtet, duke përmendur Allahun qetësohet zemra. E këto momente neve na shqetësojnë, këto momente neve na trazojnë shpirtin, këto momente neve na do të nxjerrin nga takti. E kemi nevojë për një rrahje të qetë të zemrave tona, kemi nevojë për një qetësi shpirtënore, për një harmoni mendore, që pastaj me gjatë ftofsinë e madhe, me një analizë pak më të gjerë dhe më të thellë, të marrin qëndrimin në lidhje me problemin që e kemi. E këtu na ndihmon shumë dhikri. Përmend Allahun vazhdimisht, mëngjes edhe mbrëmje. Allahu do të përmend për Yunus alayhis salam, thotë se Allahu e shpëtoi nga barku Yunus, laula annahu kana min al-musabbihin, sepse ishte prej atyre që e përmend kë shumë Allahun do xhelal. Andaj atë lutja e tij ishte la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. S'ka hyjnë tjetër veçte, i lartuar qoftë Allah, unë isha pe zullum qarve. Andaj përmendja Allahut të ndihmon të gjesh zgjidhjen e duhur. E treta, lutja. Lutu Allahut, që Allahu me të largue sherrin e kësaj mos marveshe, që Allahu mos jep pasoja negative nga kjo mos marveshe, që Allahu ta ruan imanin ton, mos jetë sebeb kjo mos marveshe do psot imani jot, që Allahu të ruan shëndetin tan, mos jetë sebeb kjo mos marveshe, kjo problem, kjo telash, kjo vështirësi që do psot shëndetin jot, duaja. Allahu dhe gjallë shëtë të bërë, emmen ju gjibu lë muttarra i dha dha, a nuk është Allahu aj që
i përgjigjet lutjes së nevojtarit kur lutet ai. Andaj momentet e vështirë Allahu i pranon duat të gjitha në të gjitha kohat, po sidomos të atij që është në ngushticë dhe ka të lashe dhe ka vështirësi, aty Allahu edhe më shumë i pranon lutjet e tij. Aman andaj thot emmen yujibul muttar idha daa, nuk është Allahu ai që i përgjigjet lutjes së atij që lutet kur është në nevojë. Normalisht se ta lutim Allahun vazhdimisht që pastaj Allahu të na njeh neve ku kemi vështirësi, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbas, ta'aruf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda, nif Allahu në bollok që të njeh Allahu ti në vështirësi. Dhe e katërta për udhëzimeve të rëndësishme është që falë namazin. Kujdesu për namazin. Dhe namazi është ilaç i shpirtit tan, është shërim i shpirtit tan. Allahu dhe jashtë Kur'an, wasta'inu bis-sabri was-salah. Kërkoni ndihmë në sabër dhe kërkoni ndihmë në namaz. Namazi është prej ndihmëtar dhe më të mëdhej për të kalimin e problemeve dhe situatave. Andaj çdo herë që kemi mosmarrveshje, merr abdes, fal dy rekate namaz. Edhe bën dua, o Zot, jepëm zgjidhje, jepëm rrugdalje, ma qeso shpirtin përballë këtij problemit dhe nxjerrëm faqebardh dhe fitimtar nga kjo mosmarrveshje dhe kjo situatë e vështirë. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur kishte telashe dhe vështirësi nxitonte me fal namaz. Siç e thonë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë idha hasabu shay fazi ila salat, kur angushton të ndonjë gjë, i paqet ke problem ndonjë gjë, ai nxiton dhe më fal namaz. Dhe e pesta dhe e fundit është kur ndodh një vendim për të zgjidhur një problem, pa marrë parasysh ai vendimi a është i sakt apo nuk është i sakt, a është i duhuri apo nuk është i duhuri, a është i drejtë apo nuk është i drejtë, është marrë një vendim për me e përfunduar një të kaluar. Pa marrë parasysh kush del fitues ose humbës atë problem. Mbyll atë kapitull edhe mos e kthe shikimin mbrapa hiç. Shiko të ardhmen tënde. Në një djalë dhe një erë, domethënë, kanë pas mosmarrveshje, kanë pas fejes, kanë pas kuror, janë nda. Mbyll atë kapitull. Mos u merr me të, mos lejo që ajo më bën ngarkesë për ty. Ta bartish me veten në ditët, javët, muajt, vitet që vijnë. Jo, haroja. Lëre pas veten, mbyll atë. Bërë një sanduk i zi i cili nuk qelet më për ty, shiko për para. Shiko të ardhme. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëson të muslimanët që në momentet më të vështira të jetës së tyre, të mos shikojnë të kaluamen, por shikojnë të ardhmen. Dhe se sprovat e kaluara do të qëndrohen në lëndë djegëse të sukseseve dhe fitoreve të ardhshme. Andaj besimtari nuk hub asnjëherë. Si thuhet win-win, ose fiton, nuk ka ose fiton ose humb. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot: "Ajab li amri al-mu'min in amrahu kullu khair." Çdo dish puna besimtarit, krejt punët e tij janë mirësi. Nëse godet ndonjë mirësi, begati, dhunti, ai e falon Allahu dhe kjo është mirë për te. Dhe nëse godet ndonjë fatkeqësi, sprov, musibet, ngarkesë, vështirësi, e ai bën sabër, kjo është mirë për te, e kët nuk e ka askush për vetë besimtar. Andaj e kaluara që shkoi mbyllë, shkoi, kaloi. Merë mësimin dhe vazhdo për të ardhmen, se çka do që ka me ndodhë me ty, ka me qenë hejrë, bi idhni lajtë ala, dhe e gjashtë e fundit dije dhe kuptoje se çdo sprovë që Allah e qënë besimtarit, besimtari është fitimtar për kësej sprove, e para i fshien mëkate që i ka bo, e dyta i ngritë në gradat lartë, e treta është argument se Allahu e donë atë njeri. Andaj Allah e sprovë njerin atë se mund me duru, Allah e sprovë njerin atë se ka din, Allahu e sprovë atë që e donë. Dhe kur kemi parasysh të fakte, që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë na nuk i mërzitemi dhe nuk i shqetësohemi asnjë fatkeqësie, asnjë problemi, asnjë telashi me të cilën ballafaqem jetën tonë. Sepse e dim se kjo është pashtrim mëkatesh, ngritje gradash, shenjë dashurisë së Zotit dhe ajo që është gjithashtu e rëndësishme se me çdo sprov, me çdo vështirësi, Allahu na e çon dy mirësi dhe dy lehtësime. Një parë dhe një mbrapa, si që ka thonë Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, në tefsirin e ajetit pranon, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, me të vërtetë me çdo vështirësi ka lehtësime, me çdo vështirësi ka lehtësime, thonë ulemat e tefsirit, vështirësia që është përmend e shuar në ajetin e parë është po e njëjta edhe në ajetin e dytë. Kurse lehtësimet që përmend në të pashuara do të janë të ndryshme lehtësimet e para. Për lecimeve të dyta, andaj thot Abu Mesudi, me çdo vështirësi vin dy lecime, një para, një mbrapa. Kështu që zgjidhja dhe lecimi ka marrë pas kësaj vështirësi që të ka marrë, andaj mos u mërzit, mos u shqetëso, shëtu Allahut, lutë atë, adhuroje atë dhe dije se kjo sprovë që të ka ardhur ka me sjell mirësi dhe mbarësi të mëdha pas kësaj. Ke parasysh këto këshilla, o i ri, o i re,
dhe vazhdojetën me gëzim, hare dhe lumturi, me elan, energji pozitive dhe vazhdo të kontribosh për ty, për familjen tonë, për vendin tonë dhe për gjithë njerëzit në përgjithësi. Zoti ju bekoft, Zoti ju mëshiroft, Allahu na kaploft me mirësinë dhe mbarësitë e tija, Allahu i bekoft shpirtat tonë, familjet tona, pasurinë tonë, veprimet tona, projektet tona, Allahu na mëshiroft me mëshirën e tij të madhe, Allahu na bëft gjithve, na dhash jetë të kançshme dhe lumtur këtë botë dhe na bëft prej banorëve të xhenetit të Firdaus. Zoti shpëlbof, selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.